Luanin për ambicjet e tij, sepse është një gjithashtu shumë ambicioze. Ne jemi pikërisht në një pranver ku bumi më të madh do ta kenë shenjat e ajrit, natyrisht peshore, binjak dhe ujor, nga këta pritet maksimumi, dhe që i urojmë binjakëve pas një periudhe shumë të gjatë me andralla, me vështirësira, më shumë najër se sa në tokë, më shumë fjalë se sa projekte konkrete, i materializoj çik ato planet e veta, mos mbetem vetëm letër. Saf, ma hutove hey, kolegu. Ja fjell, veç fjallë mira. Me thënë vërtetën, unë kam patur edhe shumë gjëra që i bëra, i vendosa, me gjitha të ka ende të tjera të cilat do t'i realizojë. Nuk do t'jetë të tjera, se kam thotë, jo fjellë të që da kërë gjithë vitin. Ta kisha ditur, ta kisha ditur që da kisha sot kështu horoskopin, dje që isha në Korç, do kisha ardhur të takoja personalisht. Jo fjell, po mirë pra, do të kemi le themi të gjitha shenjat paka shumë që i përmënde. Po, le themi në përmbledhje do kemi një binjak që pritet të ketë më shumë plane për të realizuar. Do kemi një luan pak më në favor. Do kemi një ujor i cili duhet parë se si do shkoj këtë Pra, të gjitha shenjat nga pak i ke prekur dhe i ke komentuar. Pavarësisht se është sot një gjendje pak më e mbyllur, më letargjike. Por për Britsjapët më së shumti, apo jo? Po, pavarësisht se jemi në shenjën e Britsjapit, pavarësisht se Britsjapi momentalisht ka një planet i cili nxiti çik prodhimin e ruazave të kuqeve të gjakut, jepi çik pavarësisht këtyre gjërave, prezenca e Marsit që të bëni çik tendencë për të palestruar i çik më shumë, për patur një aktivitet fizik i çik më të madh sepse Marsi nxit prodhimin e ruazave të kuqe, kur ai vjen në shenjë, e rriti të tempin e kësaj prodhimtarie, pavarësisht këtyreve, Britsjapin, neve në astrologji konsiderojmë pikërisht shenja e letargjisë e gjumit, që ka nevojë organizmi të rikuperoj për të nisur një start të ri të vitit, dhe jo më kot përkon vit i ri, pikërisht në shenjën e Britsjapit, për të nisur një start të ri të vitit. Po përsa i përket parave? Në këtë muaj, kush do ta ketë më në favor? Parat më në favor do të jenë shenjat e